أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. E falemderojmë Allahun fuqiplot, atë e falemderojmë dhe vetëm për i ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Ndërsa salavatet tona e dërgojmë pejgamberit ton Muhammed Aleyhissalam, paqja dhe mëshira e Allah qofë mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët pasuan dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra, ju përshëndesim me përshëndetje islame. Assalamu alaikum rahmetullahi taala wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira, bereqeti, begatit, rahmeti i Allahut qoftë mbi juve. Sot kemi zgjedhur një nga hadithet e pejgamberit ton Muhammed Aleyhissalam që flasin në lidhje me mendje madhësinë, se si dhe çfarë forme Allahu e kishte dënuar një mendje madhe. Allahu nuk i duron mendje mëdhenjet. Allahu i don robët e tij të sinqert, që janë modest, të thjesht, ndërsa mendje madhin Allahu e dënon dhe në botën tjetër me nxjerrje xhehenamit të shkatërruar. Për ata ky hadith që kemi zgjedhur për ju sot flet për një mendje madhe i cili me të vërtet krekosej me mendje madhësinë e tij. Tregohej me i ngritur se të tjerët dhe lavdrohej me ato që Allahu i kishte dhënë prej dhuntive bereqetit tina. Për ata Allahu dënoi dhimbshëm këtë njeri, ashtu që është përshkruan hadithi sakt ku shënon Imam Buhariu nga pejgamberi Muhammed Aleyhissalam që transmetohet përmes Ebu Hurejrës radiallahu anhu. Për ata thot pejgamberi Aleyhissalam, ishte një njeri para jush dhe duhet një dit me robat e tina, të cilat i shkonin zhang për toke, kokën të nalt, i krehur, i hidisur, i parfimosur, krekosej, tregohi mendje madhe, sa që Allahu nuk e duroi në atë gjendje që ishte ai, duke u treguar mendje madhe, duke i mohuar kryesisht mirësitë bereqetit të Allahut dhe të tillën kur Allahu e pa në atë gjendje. Thot pejgamberi Islam, Allahu e shafiti në tokë dhe i tha tokës, Allahu shafite dhe të qohë, dërgohë sa ma poshtë deri në ditën e gjykimit. Për ata pejgamberi Islam na tregon dënimin e këtij mendje madhe dhe përfundimin e tij se çfarë forme Allahu ja ka dhënë këtë dynjë. Për ata thoshte pejgamberi Islam, mendje madhe as erën, as aromën e xhenetit nuk do ta shijoj në botën tjetër. Domthoni i tili është larg aromës xhenetit, i tili është larg xhenetit, ai që tregohet mendje madhe. Sado që Allahu ka dhënë forcë, pushtet, pasuni, sado që Allahu ka dhënë dije e gjëna tjera të kësaj dynjaje, njeriu duhet jetë modest, i thjesht, sepse edhe vetë Allahu nuk e pranën, sepse madhështia, mendje madhësia, hirësia i takojnë Allahut, jo krijesave, jo njerëzve. Për ata i cili tregohet mendje madhe ndaj Allahut, ndaj dispozitave fetare, duke i përçmuar, nënçmuar, larguar, injoruar njerëzit e tjerë, i tillë do të dënohet në botën tjetër. Për ata e lusëm Allahun që të bëhemi për atyre që jemi modest thjesht. E lusëm Allahun fuqiplos na udhëzon, na forcon. Walhamdulillahi rabbil alamin.